Sot është bërdita e 7 që kur mbi 150 persona po mbajnë grevë para minierës së Trepqës për shkak se në një konkurs të vitit 2019 nuk u pranuan në punë si minator. Sipas tyre, testimet që u janë bërë kanë kaluar të gjitha, derisa shtojnë se në vend të tyre u punsuan njerëz që nuk e meritojnë. E kam kalu testin me shkrim e 8.6 pikë, edhe atë intervistën me gojë, edhe atë e më koni suksesshëm. Kur ka dalë rezultatet, nuk më ka dalë emni. Kemi po që ka pas shkeljet shumë ta, që s'ka marrë pjesë në konkurs e heqë, familjarë ndryshëm, politikë ndryshëm, me ka 40 pojina, me 50 pojina. Dhe mon, na që e nakon mas sukceshëm e që kemi pas nevoj mas shumëti e që jemë qëti veni që tëtë, se mi pranu. Me pike kun kalu tesin 84 pike, edhe me shkrimi kun kalu e, na ka po e pa drejt, kanë marrë njerëz në punë me 30 pike, 20 pike, neve na ka po e pa drejt. Ne po dojmë punësim në ndërmarin Trepqa, punëtur thjesht, punëtur në 800 metra në thëllësi, dhe asë më shumë. Në grevë ka hyrë edhe 75 vjeçari Maliç Suma, i cili thotë se 3 djemtë e tij janë të papunë. Kum punu qitu, e kum njën njës, e ne ka punu baba jeme, bab gjyshje, kata gjyshje, e është këty në këtë qitu kem punu. Në shale atë gjithë të rejtë qita kem posë bukë, qita kem posë magje. Ata pëmbështeten edhe nga sindikata e punëtorëve të Trepqës. Janë banor të lodgjës të antarë këtë shumica, janë antarë të familjes të ty në kanë punu e dëmonë me njerë 40 e kanë nonë shnetën edhe kanë nonë jetën edhe këta meritujnë me hinë punë. Në tendën që e kanë ngritur para Trepqës, në vizitë sot ju shkoi edhe kryetari i Mitrovicës Agim Bahtiri, i cili ju premtoi zgjidhje. Me njerëzit adekuat të kësaj minere, e lam nesër 9 ora më taku në zyrën time, dhe të shohim se cila është mësia për mi ndihmu këtyre. Ndërka që Rafeti Bishi, që është ushtruesi detyrës e menaxherit në Trepqë, thotë se nuk kanë kompetenca të marrin vendime, pasi që bordi nuk është funksional.